se t'informonin me njëherë vendin partner, me njëherë këta e shfrytëzuan, shfrytëzuan dobësit e ti dhe angazhuan atë në një luft politike të pa imagjinueshme. E paguan atë për veprimtari antikushtetuese në Shtetet Bashkuara të Amerikës. E paguan atë për përdorimin e institucionit themelor të sigurisë së Shtetit Bashkuara, të brendshëm, fjala, për qëllimet tyre politike. E paguan atë që ai të trajtoj FBI si një agjensi private. Edi Rama është bashkautor në këtë krim të shëmtuar. McGonigal ka bërë 6 udhëtime në Shqipëri. Ka bërë takime me Ardi Veli, jo vetëm me Ramën, me Ardi Veliun, me shefin e shërbimeve, me radhë, me radhë. Me kuponin e policisë e të tjerë. Thuhet se me të gjitha i ka bërë me fatura, me pagesa. Që të gjitha udhëtimet të fshehta, e pa imagjinueshme, që të gjitha udhëtimet të fshehta, që të gjitha udhëtime duke mos deklaruar hijen e zezë, pun oficerin e sigurimit shtetit që e shoqëronte edhe në tualet ka rrezik, agronezën. Askërkum nuk e tregonte. Krijonte mirë të shuma 225.000 dolar për i ti, një në makine, një në garajë, një këtu e një aty, po firmos të dhe marveshje, po me këte kryon të nërmarje, që gjvaste dhe një 500.000 euro në Bosnje, për takime politike në thuja, në mision e Shtetet Bashkuara në OKB. Këta Edi Rama me agronezën dhe duçkën bën gjithçka të japin këtij njeriu çdo mundësi që të shkelmojnë rregullat, kodin e institucionit të tij. Institucion me rëndësi kapitale themelore, jo vetëm për Shtetet e Bashkuara, por për mbar vendet e NATO-s dhe vendet e lira. Ajo që të bërë për shtypje, ndonë se bota e tëra flet është lajm kryesor në çdo medje. Mendon ta kaloj me një Twitter, ku thot se aty nuk flitet për mua. Nxjerr Miran, pseudoanalist, dhe beton se në 16 faqe, në kohë që në 16 faqe flitet vetëm për te dhe bashkëpunëtorët e ti, se akuzën tjetër nuk kanë publikuar. Akuzën për parate Deripaskës dhe marrëdhëniet me te
e kanë të përmbledhur, sigurisht ajo ka probleme tjera. Pra 16 faqe janë vetëm afera shqiptare, përveç, po t'i mbledhim së bashku ato të Bosnjës, bëjnë një faqe. To janë akte të mërësisht të rënda në marrëdhëniet midis dy vendeve. Është një pabesi ekstreme. Të vim pak tek Oleg Deripaska, i cili duket se e ka aset me Gënigol, sepse faktikisht thuhet që është paguar për i tij dhe kanë la parë së bashku. Po ky janë delë në Shqipëri investitor strategjik. Ky na del në Shqipëri ndërtuos hidrocentralesh, pronar në licenca hidrocentralesh. Mos harrojmë se është një nga njerëzit më të afërt të Vladimir Putinit. Pra, me të drejtë shtrohet pyetja. Si ka mundësi të përdoren paratet për të lobue, për të përdorë zyrtar të tillë kundër opozitës? Shqiptar mësuar, e kam deklaruar shumë herë këtu në këtë sallë, se e vërteta është se është përdorë korrupsionin ndërkombëtar për të luftuar antikorrupsionin në Shqipërinë.